Kontrolli i lartë i shtetit ka kallëzuar për shpërdorim detyrë në prokurorinë e Tiranës drejtorin e autoritetit kombëtar të ushqimit Bledar Skënderi. Sipas KLSH-s, Skënderi nuk ka vepruar për të ndaluar përdorimin e palishëm të substancës oksid etileni në akullore. KLSH auditoi procedurat e ndjekura nga AKU pas marrjes së njoftimit nga sistemi i njoftimit të shpejtë për ushqimin e popullatës dhe ushqim për kafsh, RASF, për ta inspektuar dhe bllokuar akulloren me substancë të rrezikshme për shëndetin e njerëzit. Në Shqipëri kanë hyrë 36 tona kulore të rezikshme. Nga auditimi janë konstatuar mozve prime të bledar skënderit në kundërshtim flagrant me ligjin duke lejuar konsumimin e produktit me oksid e tileni. Nga anë atjetër, kontroli lartë i shtetit gjatë veprimtarisë të ti audituese ka konstatuar shkelje me pasoja penale edhe nga nëndë funksionar të bashkis tropoj. Tre, nga nëndë funksionarët, këllëshej ka kalzuar në spak për shkelje të barazis në tenderin për ndërtimin e shkollës Asim Vokshi, Ata janë antarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave. Funksionarët e tjerë janë kallëzuar në Prokurorinë e Tropojës për shpërdorim detyre për tenderin e rikonstruksionit të pesë segmenteve rrugore, Fshati i gri, Bujan dhe Cernitsol.